Përshëndetje, të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate. Sot kam kënaqësinë t'ju prezantoj me dy apartamente të organizimit 1+1, të cilat ndodhen vetëm 100 metra mbi bulevardin Republika dhe eksaktësisht në lagjen numër 1 të qytetit të Korçës. Por le t'i shohim ato dhe nga brenda se çfarë na paraqesin. Më ndiqni, ju lutem. Ja, tek ndodhemi në brendësi të njërit prej këtyre dy apartamenteve të organizimit 1+1 dhe më saktësisht brenda sallon kuzhinës të tij. Siç mund të shihet, ajo është e kompletuar, e arreduar me të gjitha mobiljet e nevojshme. Gjithashtu dhe me mobiljen e kuzhinës të instaluar, por dhe me të gjitha elektroshtëpiaket e nevojshme dhe gati për përdorim në momentin e parë që ju do të vendosni tabenin tuaj në këtë apartament nëpërmjet qeras. Por nuk është vetëm ky ambienti i cili është bashkëshoqëruesi i jetës tuaj në këtë apartament. Gjithashtu, në krah të tij ndodhet dhe dhoma e gjumit. Një dhomë gjumi e gjerë, e bollshme, tepër komode, e mirë pozicionuar në pjesën veri lindore të këtij apartamenti. Ngrohja dhe ftohja e këtyre ambienteve bëhet nëpërmjet kondicionerëve të markës Haxon. Ambientet e banimit të këtij apartamenti janë të shtruara plotësisht me një parket prej druri origjinal, i cili nuk do të ruajë vetëm ngrohtësinë e brendshme të tyre, por gjithashtu do të falë dhe një ngrohtësi me ngjyrat e tij të drunjta. E fundit, por jo për nga rëndësia, është dhe tualeti. Një tualet modern, i pajisur me të gjitha hidrosanitaret e nevojshme dhe gati për funksionim në çdo moment. Sigurisht që gjatë qëndrimit tuaj në këto ambiente do të keni mundësinë të shijoni dhe pamjen piktoreske të ofruar nga ballkoni i saj modest. Por le të shohim, të dashur miq, edhe apartamentin tjetër të organizimit 1+1, i cili ndodhet afër këtij. Më ndiqni. Dhe ja tek ndodhemi në brendësi të simotrës të apartamentit që pam pak më parë dhe ky një apartament i mbushur plot me ngjyra, të dashur miq, i arreduar, i kompletuar me mobiljet e nevojshme për të ngritur në të jetën tuaj. Gjithashtu, mobilja e kuzhinës është e instaluar në të. Tjetër pjesë e këtij sallon kuzhine është dhe ballkoni. Një ballkon i ndodhur në pjesën juglindore. Por ashtu si dhe apartamenti tjetër, dhe këtu kemi një dhomë gjumi të gjerë, të bollshme, të mbushur plot me dritë dhe gjithashtu ngrohet dhe ftohet nëpërmjet ajrit të kondicionuar. Dhe ky, si apartamenti tjetër, është i shtruar me parketin e tij prej druri origjinal. Gjithashtu pjesë e integruar është dhe tualeti, një tualet modern, gati për përdorim me të gjitha hidrosanitaret e tij. Janë këto dy apartamente, të dashur miq, të cilat do të bëhen tuaja nëpërmjet qeras, me një qera fantastike, atë të vetëm 350.000 lekë në muaj, të cilat sigurisht mund të jenë të negociueshme pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj në qytetin e Korçës. Por për çdo informacion shtesë apo një vizitë në pronë, na telefononi në numrat tanë të telefonit 069 39 88 918 ose në numrin tjetër 069 78 96 222. Dhe mos harroni, EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt. Ju mirëpres.